Komuniteti LGBT ka kërkuar zvendësimin e fjalës nën dhe bab me fjalën prindi 1 dhe prindi 2. A jeni dakord juve për këtë zvendësim? Zoti inshallah e zhduk këtë fllitësira. Sa më shpejt. Është turp të bëjmë këto diskutime për këtë lloj maskaresh. Po. Zoti inshallah sa më shpejt të zhdukin. Edhe ata kanë ka një ligj. Ti zhdukin fare. Kanë të drejtat e tyre, ata janë njerëz. Drejtat e tyre bojnë çka duan palaçet ndërsira atje nuk kanë nevojë me nxjerr popull të gjëra, se Zoti i ka ndarë gjonat. Më falësh, po i urrej shumë. Po pse i urren? Perëndia i ka ndarë dy gjinit. Kaq. Kështu që pa, nuk me ndonë se dhe ata duhet të pranohen në shoqëri, kanë drejtat e tyre. Si individ, i urrej. Ju rej jeshtë mase, në djes të dy palme, po unë ju rej. Nuk mund të urej shi person që se s'ka bërë asë i gjë, një komunitet, po themi. Jam shumë dakord, unë po them edhe njerë. Kërkoj në djes, dy palme, po i rej. Nuk mund t'i kundërshtoj ato, se ato kanë mendimin e vetë. Unë personalisht nuk jam dakord, po thonë, nëna dhe baba nuk bërë njëshi dhe dyshi. Po në qofë se pranohet, do me thënë kjo zvëndësim, do vazhdojnë të trisni mamas nën, apo do vazhdojnë të trisni për një një? Nën, pa disi të është fjallë, e lindë me njerëzimin dhe se. Jo, nën është nën e babas, babë të afshës. Se një dakord? Jo, në qa, s'ka shumë. Pa nuk me ndoni sa ta kanë drejtë e tyre për bërë këtë zvëndësim? Pa nuk kemë drejtë, apo jo, nën është nën e të afshës dhe babas, asë në diskutohet shanë këmë atë që punin. Mirë, faleminderit. Ato kanë qenë në kote hesme, mami i babi, qysh do tani këta dhe prindi një, prindi një. Prindi një kush është mami? Pa. Po si të dojnë le të bëjnë me motra? Dua prindi një. Po në qëse bëhet kjo gjë, ju do i thrisë në nësë prindi një? Jo, unë për të time nuk do t'jete mamë, ashtu si që ka... Po, ata ofendohen nga ky... Po të ofendohen, pasë që vëse zjedhin, ku që të bëndu përmi pasë avazit të tyre ne? Mami është mamë, babi është babë, prindi një, prindi një, ku që janë të këllohi që? E shtur, be, pa që për nga të budole që po... Më hukan dhe prindërin, po tale dhe prindërin është... Ja është prindërin për dy, mami është mamë, babi është babë. Da kërë të shkallë, be? Pra ti, i dhe kërë ti thrasësh mamit, prindi një? Po, dhe një. Inshallah ngrihet një anë vetë nga varri dhe i e pa i për një. Po s'ka lidhje kjo, nona ngrihet nom, baba ngrihet bab. S'ka lidhje. Për këtë botë. Ju vet do e pranoni këtë zvendësim që ose bëhet? Asim. Asim po. Nona ngrihet nom, ku ka fjalë më të bukur se nom? Ma thoni pak. Po duke qenë se ata si komunitet fyen nga kjo ndarje. Shumë mirë të fyen. Mos ta zotin fare. Vazhdon rrugën drejt si njerëz normal. Kjo është e gjitha. Kur kemi ardhur në tokë, Adami dhe Eva, s'ka qenë Adami dhe Adami, as Eva dhe Eva. Kemi ardhur Adami dhe Eva, burrë gjë. Non dhe pa. Si jemi në Brezion, jemi tjetër natyrë. Po jeni dakord. Do të ka pjesën e vetë tash që kanë hyrë mas 90-s, është po kthejnë gjenet, nuk janë më gjenet që. Po në çfarë fjala nën, zonë thotë me fjalën për një një, jeni dakord apo jo? Jo, unë jo. S'jam dakord. Unë jam dakord për familjen Snosh. Që do të thotë burri me gruan të një fëmijë të vazhdoi jeta rishtes. Për ata s'kam çfarë vjen turp të flas për këtë temë. Sepse ç'është problemi im, ata janë problematik për vete njëra të parë. S'kan çfarë bën ku çdo që mundohet që të ndryshojë gjininë e tyre është shumë e vështirë sepse ai është asnjë anës. Është vërtet fatkeqësi për ata. Ndoshta nuk na pëlqeni ne në shoqëri, por ja që gipso, edhe vetë se duan ata vete, po të paktën ata që i kanë bërë ta duan sepse se janë fajtorë. Aqë se të tjerët talen apo kështë di, është fatkeqësi e natyrës për atë person që e ka këtë gjendje ka të shëmtuar ose si mund të. Jo, ata mendojnë se janë shumë krejt normal, thjesht duan të pranojnë nga shoqëria, ata nuk ose mendojnë ai ose ajo. Ta gjenë vetë shoqërinë që i përshëmë, më qofë se nuk e gjenë me ty e me mua me një tjetër, le ta gjenë me ata që i përshtatët. Në Gjermani përshëmë ka ekstra lokale, edhe shkruajnë atje, për këta së përthejnë, e shkruajnë që vetëm ata shkojnë, gjenë njëri tjetërin, është fatkesi që nuk përputhet me pa. Jetën tonë, por ama le të bëhen lokale, le të bëhen ekstra, objekte
që këta të takojnë njëri tjetrin dhe mos mbeten vetëm. Po. Beta edhe Zoti që i krijoi njerëzimin, prandaj krijoi për qofë nënë dhe babë. Po, ata fyen nga kjo gjë. Dakor. Asnjëra nuk mund të jenë dy persona me seks të njëjtë dhe të lindin fëmijë. Kjo është ata po marrin sa të tyra nuk e di. Nuk ka fjalë, s'ka fjalë, nuk ka fjalë. Pra në qofë se aprovohet ky zvendësim, ju do vazhdojnë 39-9? Normale, me qëse më mungon, ka 3 vjetë që mungon, për nuk e që nga mente dhe nga zemre. As nënës baba.